إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar vëllezër, të nderuar besimtarë, tauhidi është çështja më madhështore për të cilën duhet të rendin njerëzit të realizojnë atë që të fitojnë kënaqësinë e Allahut të madhëruar. Ai person i cili nuk ka tauhid, ai nuk ka fe. Ai person i cili nuk e njeh Allahun, ai nuk ka besim të pastër, por e ka të përzier atë me idhujtari. Tauhidi nuk është teori e cila mësohet dhe ngelet në tru siç bëjnë 2 dhe 2 4. Por tauhidi është vetë jeta që duhet ta jetojë njeriu për Allahun e madhëruar. Shumica e njerëzve mendojnë që tauhidi është thjesht 3 lloje: tauhidi rububie, uluhie, asma u sifat. E mësoj këtë gjë, mbasi e mësoj thotë unë jam tauhid, e mësoj të tauhidi. Dhe nuk arrin ta kuptojnë që tauhidi është i njeriu të gjithë jetën e tij t'ia përkushtoj Allahut madhëruar. Ky është tauhidi vërtet. Tauhidi është i njeriu zemrën e tij ta drejtojë në Allahun madhëruar. Edhe tauhidi është 2 lloje. Tauhidi në adhurim edhe tauhidi në kërkim ndihme. Ta njësosh Allahun e madhëruar në adhurimin e tij dhe ta njësosh atë në kërkimin e ndihmës prej tij. Të kërkosh ndihmë vetëm prej tij në çdo hall, në çdo vështirësi dhe në çdo nevojë që ke ti në jetë. Çdo nevojë dhe hall të kësaj jete apo të jetës tjetër. Kështu që kërkimi ndihmë prej Allahut madhëruar dhe mbështetja tek ai është gjysma e imanit, gjysma e tauhidit. Përderisa tauhidi që ka tauhid në adhurim dhe në kërkim ndihme. Sot do flasim me lejen e Allahut madhëruar për tauhidin, për njësimin e Allahut subhanahu wa taala në kërkimin e ndihmës, që ndryshe ne e quajmë mbështetja tek Allahu madhëruar. Mbështetja tek Allahu i madhëruar është një prej shkaqeve më të mëdha me anë të cilave njeriu arrin atë që dëshiron në këtë jetë dhe në botën tjetër tek Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye, duhet që njerëzit të mbështeten Allahut të madhëruar në çdo gjë, në çdo nevojë që kanë dhe në çdo hall që kanë për këtë jetë edhe për botën tjetër. Mbështetja tek Allahu i madhëruar është njeriu të drejtohet me zemrën e tij nga Allahu dhe ta mbështetë zemrën e tij tek Allahu subhanahu wa taala në çdo të mirë që dëshiron të arrijë dhe çdo të keq që dëshiron ta largojë nga vetë e tij. E mirë ose e keqe e kësaj jete ose jetës tjetër. Allahu subhanahu wa taala ka urdhëruar për mbështetjen tek ai në Kur'an. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah." Nëse ti vendos për të bërë diçka, mbështetju Allahut, i thot profetit i tij sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu Allahu i madhëruar ka treguar që ai është më i miri mbështetës, i cili i mbështet besimtarët kur ata kanë nevojë.
Thot Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Thot Allah i madhëruar, tregon për besimtarët e mirë, thot ndër tjera, cilësitë e tyre ndër tjera janë që ata thot kur u than njerëzit janë grumbulluar kundër jush, prandaj friksohuni për tyre, atyre u shtua më shumë imani dhe than hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Na mjafton neve Allahu dhe ai është më i miri mbështetës. Gjithashtu Allahu i madhëruar ka treguar që mbështetja është cilësia e profetëve dhe e besimtarëve. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, idhhamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, dy prej grupeve tuaj në luftën e Uhudit thot ishin gati që të largoheshin nga betejë. Por Allahu i madhëruar është për krahas i tyre dhe Allahu ti mbështeten besimtarët. Domethënë nëse jeni besimtar, Allahu mbështetuni, sepse Allahu ti mbështeten besimtarët. Kjo tregon që besimtari vërtet është ai i cili i mbështetet Allahu subhanahu wa taala në çdo nevojë që ka këtë jetë dhe në jetën tjetër. Gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala për dy besimtar nga populli i Musës alayhi salatu wassalam, dy besimtar të vërtetë të cilët i nxisnin popullin e tyre që të shkonin për të luftuar në Palestinë për të çiruar atë për të hyrë me profetin Allahut Musa alayhi salatu wassalam, u thot fa idha dakhaltum fa innakum ghalibun. Dhe nëse ju hyni në të, ju jeni fitimtar, do fitonin të. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dhe Allahut mbështetuni nëse jeni me të vërtetë besimtar. Allahu mbështetuni nëse jeni me të vërtetë besimtar. Këto ajete dhe të tjera ajete të shumta tregojnë që mbështetja është detyrë për besimtarin dhe është prej cilësive më të veçanta të besimtarit dhe është nga punët më madhështore të zemrës dhe është nga farzet e mëdha të cilat i ka bërë Allahu i madhëruar detyrë për atë që pretendon se është besimtar. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allahu mbështetuni nëse jeni besimtar. Allahu akbar. Në çfarë ti mbështetemi Allahut? Për çfarë gjë është ti mbështetemi Allahut mëdhëruar? Për çdo gjë, për çdo problem, për çdo hall, për çdo stres, për çdo gjë ti mbështetesh Allahu subhanahu wa taala. Dhe vallahi kur përmend çështën e stresit apo hallave që kanë njerëzit sot, vallahi vjen për të qeshur dhe për të qarë bashkë. Edhe shiko dallimin se për çfarë mbështeteshin burrët dikur në Allahun edhe për çfarë mbështeten sot njerëzit në Allahun. Edhe ata që i mbështeten Allahut, mbështeten Allahut për gjëra pa vlerë. Edhe pse besimtari duhet të mbështetet Allahut për çdo gjë, por për gjëra më madhështore është më parësore të mbështetet Allahut subhanuhu teala. Dhe njerëzit janë katër lloje. Disa prej tyre as nuk i mbështeten Allahut dhe as nuk ka adhurojnë Allahut, ata janë më të hitë. Disa prej tyre e adhurojnë Allahun por nuk i mbështeten Allahut. Këta janë gjysma. Disa prej tyre i mbështeten Allahut por nuk e adhurojnë Allahun. Këta janë më poshtë se të parët. Edhe më të mirë të tyre janë ata të cilët e adhurojnë Allahun dhe i mbështeten atij, dhe këta janë ata që kanë realizuar kuptimin e ajetit iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Ky është adhurimi i vërtetë në bindjen e Allahut edhe mbështetjen ndaj atij. Dhe besimtari i kërkon ndihmë Allahut dhe mbështetet tek ai në shumë gjëra. Do përmend disa pika prej tyre. Jo të gjitha. Prej tyre është i kërkon ndihmë Allahut dhe i mbështetet atij në momente vështirësie, kur kërkon që Allahu t'i dhurojë fitoren për të ngritur të vërtetën. Thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: "I yansurkumullahu fala ghaliba lakum." Nëse ju ndihmon juve Allahu, askush nuk ka kusht të humbë. Nuk ka kusht ju mund dikush nëse juve ju ndihmon Allahu i madhëruar. Wa yakhdhulkum faman alladhi yansurukum min ba'd. Dhe nëse Allahu ju le pa ndihmë, kush mund të ju ndihmojë juve dhe t'ju dhurojë fitoren përveç tij? Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Prandaj Allahu ti mbështeten besimtarët. Nëse dëshirojnë fitoren në momente të vështira, në momente të lufte, në momente hallesh të mëdha, për të ngritur fenë Allahut, Allahu ti mbështetet se Allahu do të ndihmojë. Gjithashtu, kur të gjithë krijesat ta kenë kthyer shpinën, ti larguar prej teje,
atëherë mbështetu vetëm Allahu subhanahu wa taala. Dhe dije se vetëm sa ai do të ndihmojë. Allahu i madhuar ka thënë: "Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt." Nëse ata kthejnë shpinën, i kthejnë shpinën të vërtetës dhe nuk të ndihmojnë ty dhe nuk e mbështesin të vërtetën, thuaj: "Më mjafton mua Allahu, nuk ka të adhuruar tjetër përveç tij dhe atij mbështetem." Kështu e mëson Allahu profetin e tij sallallahu alaihi wasallam. O vëllezër, kush i mbështetet njerëzve, ai do zhgënjehet prej tyre. Në momentin më kritik, në momentin më të vështirë që ai do ketë nevojë për ta, do zhgënjehet prej tyre. Këtë e ka vendosur Allahu i madhuar ligj, që ta shikojë vetë njeriu konkretisht që krijesa s'kan dorë asgjë. Kan treguar dietarët për ty Ibn Qayyim dhe ka thënë: kush e lidh zemrën e tij me dikë tjetër përveç Allahut më dhëruar, kjo gjë tjetër ka për ta tradhuar në momentin më të vështirë që ai do ketë nevojë për ta. Ka për ta tradhuar momentin më të vështirë përveç Allahut më dhëruar. Momenti më të vështirë kur ti të pllakosur qielli mbi tokë, Allahu i madhëruar do t'i bëjë besimtarit rrugdalje. Edhe sikur mos ketë ngelur vetëm se sa të hyjë para prej kësaj do t'i bëjë Allahu rrugdalje besimtarit. Gjithashtu, kur të vijë caktimi i Allahut subhanahu wa taala, prej të cilit nuk ka kusht të devijojë ose të shpëtojë, atëherë mbështetju Allahu subhanahu wa taala, se vetëm ai ka në dorë çdo gjë, edhe duke ju mbështetur atij largon të keqen e asaj që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Thot Allahu i mëdhëruar: "Kullu yusibana illa ma kataba Allahu lana, huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." Thot Allahu i mëdhëruar: thuaj, nuk ka për të na goditur ne vetëm sa ajo që ka shkruar Allahu për ne. Nuk thot ajo që ka shkruar Allahu kundër nesh, po për ne. Edhe pse thot ka për na goditur. Domethënë besimtarin e godet sprova, vështirësia, stresi, halli, fatkeqësia, e megjithatë ajo për të nuk është e keqe, por është e mirë, prandaj nuk thot Allahu i mëdhëruar kundër nesh, thot. Thuaj: "Le yusibana illa ma kataba Allahu lana." Nuk ka për të na ndodhur neve dhe nuk ka për të na rënë neve vetëm sa ajo që ka shkruar Allahu për ne dhe nuk thot kundër nesh. Ai është Zoti jon, përkrahësi jon dhe Allahu ti mbështeten besimtarët. Edhe në sprova dhe në çdo gjë ti mbështeten Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu, kur armiq të thurin kurthe kundër besimtarëve dhe kundër teje, mbështetju Allahu subhanahu wa taala, sa ai është vetmi mbështetës që ndihmon për sherrin e tyre dhe për çdo gjë të keqe. Thot Allahu i madhëruar: "Utlu alayhim naba Nuh, idh qala liqawmi ya qawmi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati Allahi fa 'ala Allahi tawakkaltu." U thot Allahu subhanahu wa taala, lexoa atyre lajmin e Nuhut alayhi salatu wasalam, kur i tha popullit të tij: "O popull im, nëse qëndrimi i që po mbaj unë përpara jush, edhe për kujtimin që po u jap me ajetet e Allahut, ju duket i vështirë, atë unë jam mbështetur Allahut. Prandaj thurni ju kurthet tuaja kundër meje, çfarë doni ju? Unë vetëm mbështetem Allahut më dhëruar. Edhe ta shikojmë se kush do fitoj." Gjithashtu ka thënë Allahu i madhëruar për profetin e tij sallallahu alaihi wasallam: "Wallahu yaktubu ma yubayitun." Allahu i madhëruar e shkruan atë që thurin ata natën. "Fa'arid anhum wa tawakkal 'ala Allah." Prandaj ktheu shpinën e tyre, largo nga ata dhe mbështetju Allahut. Wa kafa billahi wakila, dhe mjafton Allahu si mbështetës. Gjithashtu Allahu i madhëruar na ka treguar që shejtani nuk ka pushtet mbi besimtarët të cilët i mbështeten Allahu i madhëruar. Ka thënë Allahu i madhëruar: "Innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Ai nuk ka pushtet mbi ata të cilët kanë besuar edhe Zoti i tyre janë mbështetur. Nuk ka pushtet mbi ata të cilët kanë besuar dhe tek Zoti i tyre janë mbështetur. Gjithashtu, besimtari nuk mundet të arrijë gradën e dashurisë tek Allahu subhanahu wa taala vetëm se duke u mbështetur tek Allahu i madhëruar. Një prej cilësive më të mëdha të besimtarëve që i do Allahu i madhëruar është që ata i mbështeten atij. Thot Allahu i madhëruar: "Fatawakkal 'ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin." Mbështetju Allahu se Allahu i do ata që i mbështeten atij. Gjithashtu, kush i mbështetet Allahut, Allahu i mjafton atij. I mjafton për çdo lloj gjëje që mund të vijë në javën e herët. "Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh." Kush i mbështetet Allahut, atij i mjafton Allahu.
Gjithashtu ka thënë Allahu i Madhëruar: "Elaysa Allahu bikafin 'abdah." A nuk i mjafton Allahu robit tij, o ju khawifuna bil ladhina min duni. Dhe ata të friksojnë me dikë tjetër përveç tij. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar për mbështetjen e vërtetë të çështjes së rrezikut. Çështja e rrezikut është një çështje që e ka shkruar Allahu dhe ka mbaruar. Që çdo kush që do jetojë do haj derisa të ketë jetën. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, sikur ju të mbështeteni Allahut, ashtu siç duhet për të mbështetur atij, thot, do t'ju furnizoj juve siç furnizon zogjt. Dalin në mëngjes të uritur dhe kthehen në darkë të ngopur. Domethënë mbështetja e çon njeriu deri në pikë që ai arrin atë që dëshiron për Allahun Madhëruar duke i mbështetur Allahun subhanallahu teala. Kurse krijesa po i mbështet atyre, i ke bërë shok Allahun Madhëruar në raste të caktuara dhe i larguar nga njësimi i Allahut Madhëruar dhe nga gradat e larta të cilat do t'i meritojnë ata të cilët i meritojnë. Tregon Ibn Abbasi radhiyallahu anhu thotë: "Fjalën hasbunallahu wa ni'mal wakeel e tha Ibrahimi alayhi salatu wassalam atëherë kur do hidhesh në zjarr. Kur do hidhesh në zjarr, tha hasbunallahu wa ni'mal wakeel." Edhe tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij, kur i than njerëzit janë mbledhur kundër jush, prandaj friksoni për tyre. Dhe ata than hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Na mjafton neve Allahu dhe ai është më i miri mbështetës. Kjo lloj fjale bëri që ata t'i mbushin zemrat e tyre me një mbështetje të fortë tek Allahu i Madhëruar. Pastaj thot Allahu i Madhëruar: "Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl." Dhe ata thotë kthyen me mirësi për Allahut, lem yemsesum su, nuk i preku ata asnjë gjë e keqe. Kush i mbështetet Allahut, nuk e prek ata asnjë gjë e keqe. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam gjithashtu i ka lavdëruar ata që mbështeten Allahut Madhëruar dhe ka treguar që ata persona të cilët i mbështeten Allahut, ata janë në 70.000 vetat, grupi i parë që do hyjnë në xhenet, të cilët fytyrat e tyre i kanë si drita e hënës 15-çe, të kapur dorë pas dore pas njëri tjetrit. Janë mbështetur Allahut, edhe këta janë 70.000 vetat e parë, të cilët do hyjnë në xhenet pa llogari dhe pa dënim. Cilësia e tyre kryesore është që ata i mbështeten Allahut Madhëruar dhe ja dorëzojnë çështjet e gjitha tij. Gjithashtu, Ibn Abbasi transmeton nga profeti sallallahu alaihi wasallam se profeti sallallahu alaihi wasallam i mëson Ibn Abbasit që kur ishte fëmijë thelbin e çështjes së mbështetjes. I tregon se kush është thelbi i kësaj çështje që njeriu ta kuptojë dhe ta di se ku do të mbështetet. I thot profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith madhështor, i cili duhet çdo fjalë e tij të qëndrojmë në të, edhe pse nuk është e mundur një hutbë. Edhe të meditojmë të, edhe të përpiqemi ta zbatojmë atë sa është shumë madhështor. Thot: "O djalë, unë do të mësoj disa fjalë. Do të mësoj disa fjalë. Ruaja Allahun që të ruajë Allahu." Domethënë nëse dëshiroj që Allahu i Madhëruar të jetë me ty në momentet e vështira, ruaj Allah. Ruaj kufit të Allahut. Atëherë do të gjesh Allahun pranë teje, mbështetjen e tij do të gjesh pranë teje. Allahu subhanahu wa taala i ka premtuar besimtarët do t'i mbështesë, por kur ata zbatojnë ligjit e tij. Thot: "Ruaj Allahun që do të ruajë ty. Ruaj Allahun se do ta gjesh atë përpara teje. Vallahi do ta gjesh atë përpara teje. Kur ti kërkosh, kërkoj vetëm Allahut. Kur ti kërkosh ndihmë, kërkoj vetëm Allahut. Dhe dije se të gjithë ummeti, gjithë njerëzia, sikur të grumbullohen që të bëjnë ty dobi, sikur të vinë gjithë doktorët e dynjas të shpëtojnë jetën, nuk ta shpëtojnë dot nëse ka caktuar Allahu që do të tesësh. Sikur mblidhen gjithë njerëzit të shpëtojnë nga një e keqe që ka caktuar Allahu nga një miz, nuk kanë çfarë të bëjnë përveç Allahut subhanahu wa taala. Nuk kanë çfarë do vijë të bëjnë ata përveç asaj që e ka shkruar Allahu për ty që ajo do të vijë. Thot: "Nëse të gjithë njerëzia do mblidhen kundër teje që do të bëjnë dëm, gjithë dynjaja, gjithë shteti mblidhen kundër teje të bëjnë dëm, do të vrasin, do të dëmtojnë më radh. Nuk kanë mundësi përveç asaj që ka shkruar Allahu për ty." U ngritën lapsat dhe u than fletët: "Është çështje e mbaruar tek Zoti jot." Ja thot të gjë që t'ja presi çdo lloj lidhje të zemrës me krijesat. Mos e lidh zemrën tënde me krijesat. Nuk ka dorë asgjë.
as jetën tënde, as riskun tënd, as dobinë tënde, as dëmin tënd. Nuk kanë asgjë. Krijesat nuk kanë dorë dëmin e dobinë e vetë të tyre, jo më të kenë dorë dëmin e dobinë tënde. Për këtë arsye, zemrën tënde, të cilën e ka krijuar Allahu posaçërisht për ta mbushur vetëm me adhurim ndaj tij, lidhe vetëm ata dhe me askën tjetër për krijesave, që ta arrish fitoren e Allahut në këtë botë dhe në botën tjetër. Kjo është një porosi profetike që profeti sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbasit. Dhe pasha Allah, ne kemi parë dhe shikojmë të realitet të besimtarët të vërtet, dhe na ka treguar Allahu subhanahu wa taala realitet për ata persona të cilët duan meditojnë dhe duan mësojnë, duan nxjerrin mësime. Me të vërtet, Allahu i madhëruar e ndihmon dhe mbështet atë personi i cili ruan kufit të Allahut, dhe Allahu është me besimtarët të vërtet. Inna Allahu ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allahu është me të devotshëm dhe me ata që bëjnë mirë, se do të Allahu na bëjë për tyre. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Besimtarët e vërtet nuk e njohin mbështetjen tek Allahu i madhëruar thjesht në teori, por ata e njohin atë në praktik, në realitet, të mishëruar në jetën e tyre. Nëse Allahu i madhëruar ta bëjë dhe neve prej tyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam me shokun e tij më të ngushtë, me Abu Bekrin, drejtohen për tek shpella. Për tek shpella edhe futen aty brenda për të strehuar, marrin shkaqet. Edhe pse ishin mbështetur tek Allahu, mbështetja tek Allahu nuk do të thotë që njeriu mos i kryejë shkaqet që ka bërë Allahu të jetë. Shumë shpesh e kam medituar të historinë e hijretit profetit sallallahu alaihi wasallam. Kam medituar rreth saj edhe thosha çudi e vërtet kjo histori. Allahu subhanahu wa taala po donte i dërgonte profetin e tij sallallahu alaihi wasallam Xhibrilin alayhi salatu wasalam, ta mbante me krahun e tij, ta çonte për një sekondë nga Mekka në Medinë. Ishte e mundshme. Sikurse e mori Xhibrilin me burrakun, e hypi profetin sallallahu alaihi wasallam tek kafshë që quhej burrak dhe e çoi nga Mekka në Kuc, nga Kuci mbi shtatçi. U kthye, ishte kravati përsëri ngrohtë. Por Allahu i madhëruar dëshironte që çështjet dhe dëshiron që çështjet të ecin natyrshëm siç i ka krijuar ai me shkaqet e veta. Edhe brenda kësaj natyrshmërie dëshiron të sprovojë njerëzit, ndërta ka sprovuar dhe profetin e tij. Prandaj edhe shkoi profeti i tij në shpellë për të strehuar. Edhe pse ai ishte njeriu më i mbështetur në Allah se çdo kusht tjetër. Por njeriu kryen shkaqet. Pasi kryen shkaqet, atë që nuk e ka më dorë ai ja le Allahu subhanahu wa taala se ai do marr përsëri. Allahu subhanahu wa taala do të ndihmojë. Prandaj kur hyn në shpellë, erdhën mushrikët si për kokave të tyre, po tulin kokën dhe shikonin. I thotë Abu Bekri, o i dërguari i Allahut, sikur ndonjëri prej tyre tuli kokën do na shikojë. Edhe i thot profeti sallallahu alajhi wasallam, o Abu Bekr, ç'mendim ke ti për dy veta, i treti i tyre është Allahu. Allahu akbar. Ç'mendim ke ti për dy veta, i treti i tyre është Allahu i madhëruar. Po sikur profeti sallallahu alajhi wasallam kishte ikur me Xhibrilin nga Mekka në Medinë, kur kush do na linte neve shembull të lartë të mbështetjes vërtet në Allahun në momentin më kritik të jetës? Kush? Ç'mendim ke ti për dy veta, i treti i tyre është Allahu. Po donte Allahu i madhëruar nga shpella i hapte një rrugë tjetër, profeti i tij thoshte dil që këtë që të shpotosh. Jo. Aty hyre, nga aty do dalësh. Në sy të tyre. Ndim për Allahu i madhëruar që ta shikojnë vetë njerëzit që Allahu i madhëruar e sprovon besimtarin, por ai vetë ai është ai i cili e shpëton njeriu nga sprova kur ai mbështetet. Që në këto momente të vështira të dalë në pa adhurimi i mbështetjes në Allahun mëdhëruar. Për këtë arsye, kur i mbështetes Allahut nuk do të thotë që s'do sprovohesh, por do të thotë që Allahu mëdhëruar mbas gjithë këtyre sprovave do të tregojë mrekullinë e tij se çfarë bën ai me krijesat e tij. Sepse kjo pjesë e ballit tu, të gjithë krijesat është në dorë të Allahut. Qofshin besimtar apo mos besimtar, ai i drejton ato. I thotë Abu Bekr, ç'mendim ti për dy persona, i treti i tyre është Allahu i madhëruar. Tregohet nga Riyad al-Ash'ari, thotë ka marr pjesë në luftën e Jermukut. Edhe thotë kishim 5 prisa: Ebu Ubejd ibn Jarrah, Yazid ibn Abi Sufjanin, Shurahbil ibn Hasanin, Khalid ibn Walidin dhe Iyadin. Edhe thotë
Omer radhiyallahu anhu na urdhëroi mbas u bë prijes Khalifa Omer na urdhëroi që i pari juaj do jetë Abu Ubejd ibn al-Jarrah. Filloi betejë. Betejë ishte romakët ishin me qindra mijëra. Thuhet që kanë qenë mbi 200.000 ushtar, kurse muslimanët ishin rreth 28.000 ushtar pothuajse. Domethënë numër jo i parafër, por nuk ka asnjë lloj domethënë parafërsie në të. Edhe vritet një numër i madh muslimanësh. Edhe i kërkoi ndihmë Omerit, thonë duhet ta sjellësh ushtri Omerit radhiyallahu anhu. I thon këta muslimanë kishin një farë drejtë, kërkonin ndihmë Omerit, duhet ta sjellësh ushtri se po janë vrarë shumë muslimanë. Edhe i dërgon letër Omerit, këtë transmeton Muhamedi në musnedin e tij. I dërgon letër Omerit dhe i thotë: unë po u drejtoj, i thot, tek ai që ka ushtri më të mëdha, më të forta, edhe që u ndihmon juve më shpejt se sa unë. Ai është Allahu Azza wa Jalla. Ai i cili ka ndihmuar profetin e tij sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit. Po u drejtoj tek ai, i thot, prandaj thot, mbështetuni Allahut, drejtohuni atij dhe mos më shkruani më letrat. Mos më shkruani më kërkesa të tilla. Edhe thotë ju drejtuam Allahut më dhuar dhe Allahu ndihmoi dhe e fituam betejën. Kjo është mbështetje e vërtetë tek Allahu subhanahu wa taala. Këta janë njerëz të cilët e mishëruan mbështetjen në Allahun subhanahu wa taala në realitet dhe jo vetëm teori. Kurse ne i lexojmë historitë e tyre, na duket si histori të cilat lexojmë për të zënë gjumin darkë, por nuk i njohim ato realitetin që jetojmë ne. Jemi shumë larg, shumë larg. Gjithashtu, një prej ngjarjeve të çuditshme që më ka bërë shumë përshtypje, tregon Shaqiq ibn Salam Abu Ail. Thot ishim në një vend, thot ishim në një natë të frikshme, thot. Natë të frikshme, sa duket që në një vend ku kishte armiq. Edhe thot nuk i zënë njerëz të gjumë, ishin të gjithë zgjuar. Kur shkojmë thot një person e kishte lidhur kalën e tij dhe ishte shtrirë po flinte gjumë. Po flinte gjumë. Edhe vajti mi zgjuar më thon, a mund të flesh ti dot në këtë lloj nate të tillë, tash këtu mes kaq frike? Edhe thot ai personi ngri nga gjumë dhe thot: unë thot kam turp prej Zotit të Arshit që shikoj në zemrën time frikë prej dikujt tjetër përveç tij. Unë kam turp thot prej Zotit të Arshit që shikoj në zemrën time frikë prej dikujt tjetër përveç tij thot. Edhe prapë se shtrihet te gjumë, ple gjumë përsëri. Allahu Akbar. Çfarë mbështetje, çfarë lidhje me Allahun e madhëruar të tillë në cilën njeriu i shumëzon me zero të gjithë krijesat. Nuk kam vlerë, kam turp për Allah që shikoj Allahun në zemrën time frikë për dikujt tjetër përveç tij. Mbështet Allahu, çdo gjë ka lënë Allahu në dorë. Ja ka lënë Allahu subhanahu wa taala ç'është në dorë. Edhe gjumi i këtij në këto momente është më i dashur tek Allahu se adhurimi i frikacakëve në ato momente të tilla. Kjo është mbështetje e vërtetë në Allahu subhanahu wa taala. Tregohet që Khalid ibn Walid ishte në një betejë. Dhe ushtria e romakëve ishte shumë e madhe, siç dihen ushtritë e tyre zakonisht. Kurse ushtria e muslimanëve është shumë e vogël, dhe i thon muslimanët: "Ya Khalid, ila ayna al-malja ya Khalid? Ila aja ila Salma am ila aja?" Thotë Khalid, ku do drejtohemi, tek Selma apo tek Aja? Ishin dy male që thoshin ku t'ja mbathim, te apo këtej, sepse ishin shumë pak. Dhe i thot Khalid: la ila Selma wala ila Aja walakin ila Allah al-multaja. Thot as tek Selma as tek Aja, po tek Allah do të kthehemi. Tek Allah i madhuar dhe me atë do të mbështetemi. Edhe mbështeten tek Allah subhanahu wa taala dhe Allah i ndihmon dhe i bën ata triumfator në të vërtetën dhe ndihmues në të vërtetës dhe fitues në ta. Sepse ju drejtuan vetëm Allahut më dhuar. Dhe u tha: o njerëz, ne nuk i luftojmë armiqt me numër dhe as me ushtri, por i luftojmë ata me këtë akide që na ka dhuruar Allahu më dhuruar. Mendo pak njerëz të cilët e kanë mbështetur zemrën e tyre tek Allahu dhe janë gati të japin për Allahun çdo gjë. A mund të dalë do ta kenë armik përpara atyre? Absolutisht. Problemi jonë është vëllezër, ne kemi lënë këtë akide. E kemi lënë këtë akide madhështore të cilën ne po ta kemi në zemrat tona. Na ka frikë armiku një muaj rresht, një muaj larg. Por ne jemi zhytur mos dynjas. Jemi zhytur dashuruar mos saj. Edhe jemi zihemi me njëri tjetrin si zihen qend për këtë dynjë të poshtër. Dhe jemi dashuruar mos saj për këtë arsye dhe Allahu më dhuar ka larguar frikën e armiqve nga zemrat e tyre për ne. Prandaj dha ata nuk na kanë më frikë, prandaj ata na shkelin me këmbë dhe na punojnë neve të gjitha gjërat e këqija.
sepse ne nuk i mbështetim me Allahun. Zemrat tona nuk janë mbushur me mbështetje ndaj Tij, por janë mbushur me dynjan e poshtë. Prandaj o vëllezër, të kthehemi besimit tonë të vërtetë, që Allahu subhanahu wa taala të na ndihmojë, që Allahu i madhëruar ta ngrejë këtë fe, sepse armiqtë e Allahut përpiqen dhe thurin kurthe për të shkatruar fenë e Allahut. Por besimtari vërtet është ai i cili në momentin më të vështirë thotë hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Dhe ne e themi ato dhe lutem Allahun e madhëruar të mbajë për ato që thonë atë me të vërtetë.